Christopher Colombi. Një re e bardhë atje në skaj, më përngjasoi varg me vela. Të isha unë, Colombi i saj, do të zbuloja vise të reja. Kjo bot, varka pas ka plot, për dhëtime drejtë së res. Po jo kushdo bëhet Colomb, dhe jo kushdo nuk mund të vdes. Nga ëndra, derë të realitetit, është padyshim rrugë gjatë. Një privacion në ëndrën e treti, vetëmi Kolombi mbeti prapë. Dhe reja, mbeti si qishte, re. Shtrigane dolen për shtërësit. Të jesh eksplorator në bide, duhet guximi, jo llogaritje.